Ministri i Jashtëm Serb Marko Gjurshi ka shfrytëzuar takimin me shefin e misionit të OSBE-s në Serbi, Jan Brathu, për të vazhduar propagandën e tij agresive kundër Kosovës. Ai ka pretenduar se një nga sfidat më të mëdha për Serbinë është situatën në Kosovë, se nuk ka progres normalizimin e marrëdhënieve, dhe se serbët që jetojnë atje janë çdo ditë ekspozuar ndaj presioneve, diskriminimeve dhe provokimeve të ndryshme. Ai gjithashtu ka përsëritur fratë demagogjike të shefit të tij Vučić, se Serbia mbetet e përkushtuar për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në rajon. Gjurish ka thënë se Serbia është mirënjohëse për ndihmën dhe mbështetjen që misioni ka dhënë prej disa vitesh në zbatimin e reformave në fusha që janë thelbësore për përparimin e mëtejshëm të vendit të tij, veçanërisht në fushën e integrimeve europiane, ka kuptuar ministria e tij.